Rrini me ne dhe mësoni më shumë për ofertën që kurrë më parë nuk e keni dëgjuar në Kosovë. Kjo është një ofertë e limituar. Tani, shtupa për pastrimin e dyshemes me avull Shark Original Steam Mop do të jetë absolutisht falas për ju. Pastruesja e dyshemes me avull më e shitura në SHBA, në vlerë prej 99.90 euro, është pajisje e pazavendësueshme për pastrimin dhe dezinfektimin e çfarëdo lloj të dyshemeve. Merr tani thithësen Shark Navigator Lift Away dhe shtupën tuaj me avull Shark Original Steam Mop, dy produkte për vetëm çmimin e njërës. Ju e meritoni që të pastroni dhe dezinfektoni me kualitet të lartë. Më shumë informata do të shihni në minutat vijues. Për herë të parë në Kosovë, thithësja e re më e shitur në Amerikë, Navigator Lift Away, është pajisje moderne vertikale me timon rrotullues që ju mundëson ta ngritni lart, kështu që ju do të keni një thithëse të mbartshme e cila nuk do ta humb fuqinë thithëse. Po, po, nuk e humb fuqinë thithëse dhe kjo është ajo çfarë u mungon thithësve të zakonshme. Në fakt ato vetëm se përhapin pluhurin dhe alergjenët. Thithësja Navigator Lift Away është e punuar me sistemin tërësisht të mbyllur, që në mënyrë shkencore është vërtetuar se redukton deri në maksimum ekspozimin ndaj alergjenëve. Thithëse tjera mund të posedojnë teknologjinë që nuk humbi fuqinë thithëse, por jo të gjitha teknologjitë e tilla janë krijuar në mënyrë të barabartë. Pikërisht kjo është ajo çfarë unë dua t'ju tregoj tani. Pra, ajo çfarë kemi këtu është pluhur shumë i imët që e përdorim për të testuar thithëset elektrike dhe pikërisht është po ai pluhur që bllokon thithëset tuaja. Ne kemi mbushur këto thithëse me kësi lloj pluhuri. Pra unë do të kërkoj nga ju që të thithni këta topa të biliardës. Edhe unë do të bëja të njëjtën gjë. Tani do të shohim se çfarë force thithëse posedon secila nga këto dy thithëse elektrike, pasi që janë përplot me pluhur. Okej, vazhdojmë. Mirë pra. Gati? Fillojmë. Fillo. 1 2 3 4 Oh! Shikoje këtë, shikoni këtë fuqi thithëse. Shikoni këta topa të biliardës, janë bukur të rëndë. Ju paraqesim thithësen e re Navigator Lift Away. Është pajisje moderne vertikale me timon rrotullues që ju mundëson ta ngritni lart, kështu që ju do të keni një thithëse të dorës e cila nuk do ta humb fuqinë thithëse. Është e punuar me sistemin tërësisht të mbyllur, që në mënyrë shkencore është vërtetuar se redukton deri në maksimum ekspozimin ndaj alergjenëve. Thithësja Navigator Lift Away me sistemin e saj tërësisht të mbyllur mban brenda saj 99.99% të alergjeneve dhe pluhurit. Thithësja e re Navigator Lift Away është projektuar me teknologjinë që nuk humb fuqinë thithëse dhe kushton më pak se 300 euro. Porosit tani dhe merr thithësen tuaj të re Navigator Lift Away bashkë me pjesët shtesë speciale të saj, gypin zgjatës prej 61 centimetrash dhe furçën e fortë që është ideale për qimet e kafshëve shtëpiake. Kështu që ju do t'i merrni të gjitha këto vetëm me 5 këste prej 49.98 euro. Por prisni, sepse kjo nuk merr fund këtu. Për ju që jeni inkuadruar me vonesë në këtë prezantim, atëherë ju duhet ta dini se ne sot kemi një ofertë të veçantë për ju. Shtupën me avull Shark Original Steam Mop, absolutisht falas. Qëndroni me ne dhe do të mësoni më shumë për të. Se vuani nga alergjitë, pa marrë parasysh se a është nga kafshët apo nga pluhuri i zakonshëm shtëpiak, juve ju duhet një thithëse që është tërësisht e mbyllur dhe nuk lejon pluhuri dhe alergjenët të dalin prapë në ajër. Por a nuk posedojnë shumica thithëseve elektrike filtrat HEPA? Po, dhe filtrat HEPA janë të mrekullueshëm. Në fakt, edhe thithësja jonë e re posedon filtrin HEPA. Ndryshimin e përbën teknologjia jonë antialergjike mbyllëse që e mban brenda më se 99.99% të grimcave të pluhurit dhe nuk lejon asnjë të dalë jashtë dhe të shëtitet në ajrin që ju e merrni për frymëmarrje. Më në fund, tani kemi edhe thithësen elektrike, për ata që duan të mbajnë kafshët brenda në shtëpi dhe për ata që vuajnë nga alergjitë. Ju paraqesim thithësen e re Navigator Lift Away është pajisje moderne vertikale me timon rrotullues që ju mundëson ta ngritni lart, kështu që ju do të keni një thithëse të dorës e cila nuk do humb fuqinë thithëse. Thithësja Navigator Lift Away është e punuar me sistem tërësisht të mbyllur, që në mënyrë shkencore është vërtetuar se redukton deri në maksimum ekspozimin ndaj alergjenëve. Ju nuk do të paguani 500 apo 400, madje as 300 euro. Thithësja e re më e shitur në Amerikë, Navigator Lift Away, do t'ju kushtojë më pak se 300 euro. Kjo do të thotë se ju do të keni pastrim të thellë të qilimave, dysheme të pastër, si dhe zhdukje magjike të qimeve të kafshëve me furçën turbo të fuqishme speciale për qimet e kafshëve. Dhe me dorëzën e saj rrotulluese, shikoni se sa me lehtësi kalon përreth orendive. Është shumë e lehtë dhe kur të keni përfunduar me pastrimin, mjafton që të shtypni vetëm një buton për të pastruar kontejnerin e pluhurit. Porosit tani dhe merr thithësen tuaj të re Navigator Lift Away bashkë me pjesët shtesë speciale të saj. Gypin zgjatës prej 61 centimetrash dhe furçën e fortë që është ideale për qimet e kafshëve shtëpiake. Kështu që ju do t'i merrni të gjitha këto vetëm me 5 këste prej 49.98 euro. Tani shtupa për pastrimin e dyshemes me avull Shark Original Steam Mop do të jetë absolutisht falas për ju. Pastruesja e dyshemes me avull më e shitura në SHBA, në vlerë prej 99.90 euro, është pajisje e pazëvendësueshme për pastrimin dhe dezinfektimin e çfarëdo lloji të dyshemeve. Merr tani thithësen Shark Navigator Lift Away dhe shtupën tuaj me avull Shark Original Steam Mop, dy produkte për vetëm çmimin e njërës. Zbut, pastron dhe largon çfarëdo lloji të papastërtisë. Këtu ne flasim për një pastrim jashtëzakonisht të thellë. Është paraardhës i shtupës së re me avull Shark Steam Pocket Mop. Avulli i fuqishëm pastron dyshemenë tuaj, e dezinfekton atë dhe pothuaj e than të tërën. Kjo është një ofertë me kohë të limituar, kështu që mos humbni asnjë sekond. Ne ju ofrojmë zgjidhjen e plotë për pastrim për tërë shtëpinë tuaj, tani vetëm me 5 këste prej 49.98 euro. Por kjo është një ofertë me kohë të limituar. Pra, thirrni tani në numrin që e shihni në ekran dhe porosit pajisjen tuaj Shark Navigator Lift Away me fuqi thithëse të garantuar. Dhe me porosinë e njëjtë, ju do të merrni edhe shtupën me avull Shark Original Steam Mop absolutisht falas. Ofertë të tillë nuk keni pasur kurrë më parë në Kosovë.